më 17 janar të vitit 1605, del në shitje botimi i parë i romanit Don Quixote i Miguel de Cervantes, lindur në afërsitë të Madridit. Në vitin 1527, Cervantes shkon ushtar në vitin 1570 dhe plagoset rënd në betejën e Lepantos. I kapur nga Osmanët në vitin 1575, Cervantes kaloi 5 vjet në burg. Ai u lirua në vitin 1580 dhe kthehet në Spanjë, ku vite më vonë arriti suksesin letrar, duke botuar pjesën e parë të romanit Don Quixote në vitin 1605. Më 17 janar të vitit 1961, presidenti Eisenhower mbajti fjalimin e tij të lamtumirës drejtuar popullit amerikan. Pjesa e fjalimit që mbahet mend më shumë është paralajmërimi i Eisenhowerit për rreziqet që mund të vinë nga ajo që ai e cilësoi si kompleksi ushtaraku industrial. Presidenti amerikan Eisenhower ish kryemandanti i forcave aleate në luftën e dytë botërore dhe shefi i Aleancës së Atlantikut Verior të pas luftës, tha se shihte mundësinë që politika shtetërore të bëhej prej elitës teknikologjike shkencore. Ai e përfundoi fjalimin e tij duke shprehur mendime për paqen botërore, që ai tha me keqardhje se nuk dukej gjë kundi në horizont. Megjithatë, ai u lut që popujt e të gjitha besimeve, racave dhe kombeve të mund të jetonin së bashku me respekt dhe dashuri të ndërsjellët. 3 ditë më vonë, më 20 janar të vitit 1961, John Kennedy bëri betimin si pasardhës i Eisenhowerit në shtëpinë e bardhë. Më 17 janar të vitit 2011, Sali Nivica, patriot e publicist, dekorohet nga presidenti Bamir Topi me nder i kombit. Sali Nivica ka ndëruar jetë më 10 janar të vitit 1920, i cili është vranë një atentat në Shkodër prej Kol Ashikut, që herët u morë me veprimtari adetare, bëhet antari i klubit Shoqëria Shqiptare dhe shkruante në shtypin e kohës. Në prag të shpalljes së pavarësisë, Saliu, për karakterin e vlerat e tij adetare e publicistike, u zgjodh nga Luigi Gurakuqi që ta shoqëronte atë gjatë vizitave në disa qytete të Evropës. Sali Nivica ishte pjesëmarrës në grupin që përgatiste kryengritjen anti-osmane në shkallë kombëtare. Në prag të ngjarjes së madhe kombëtare, të mbledhjes së Kongresit të Lushnjës, u vra në Shkodër nga Kol Ashiku. Njeri i vënë në shërbim të forcave pushtuese serbe italiane, i paguar dhe i armatosur posaçërisht për vrasjen e Sali Nivicës. Më 17 janar të vitit 1706, lindi Benjamin Franklin. Ishte një botues amerikan, burr shteti, shkrimtar, satirist dhe teoricien politik, por edhe shpikës. Ai konsiderohet e gjithashtu si një nga etrit themelues të Shteteve të Bashkuara. Franklin kishte fituar titullin e amerikanit të parë për fushatën e tij të hershme këmbungulëse për bashkimin e kolonive. Benjamin Franklin është cilësuar si mëshirim i të qenit amerikan. Tek ai bashkoheshin vlerat praktike, puna e palodhur, dëshira për arsim e dije, shpirti i komunitetit, ndjenja veçqeverisëse dhe e kundërshtimit ndaj autoritarizmit politik ose fetar. Benjamin Franklin ishte amerikani i parë që u bë figurë botërore, nga një djalë i ri me prirje për shkollë,
Ai u bë shkencëtar, shpikës, legjislator, diplomat e burrë shteti me famë botërore. Emri Benjamin Franklin është i vetmi emër të cilin e shohin në katër dokumente kryesore të themelimit të Shteteve të Bashkuara: Deklaratën e Pavarësisë, Kushtetut, Traktat Aleancës me Francën dhe Traktatin e Paqes me Anglinë. Një shpikje praktike që ndihmoi miliona njerëz nga Benjamin Franklin ishin syzet bifokale. Duke u plakur, Franklin vuri re që kishte nevojë për dy palë syze, një palë për distancë të largët dhe një palë të tjera për të parë sendet nga afër. Ai kishte syze për larg. Të mbante me vete dy palë syze nuk ishte praktike. Në moshën 79 vjeçare, filloi të vriste mendjen për një zgjidhje. Nëse të dy palë syze do të mund të bashkoheshin duke formuar një palë syze të vetme, kjo do të qesë zgjidhja më ideale. Në këtë mënyrë, Franklin gjykoi, njeriu vështron poshtë kur sheh sendet e imta dhe ngre syt kur do të shoh sendet në largësi. Kjo ide u realizua në vitin 1784. Shpikja e tij i bëri punë jo vetëm Benjamin Franklinit, por edhe miliona njerëzve të tjerë, edhe madje 200 vjet pas vdekjes së tij. Më 17 janar të vitit 1899 e lindi Al Capone, gangster amerikan. Alfonso Gabriele Capone ishte mafioz italo-amerikan, që sot konsiderohet si një simbol i mafjes dhe krizës së ligjit që përfshin Amerikën gjatë viteve 20. Pushteti i Caponës mbi qytetin e Chicagos ka qenë gjithnjë i madh. Biznesi i kontrabandës së pijeve alkoolike me të cilën merrej kishte mjaft fitim. Çka i mundsonte Al Capones të korruptonte këdo, madje edhe kryetarin e bashkisë. Ajo që ndikoi më shumë në mitologjinë e Capones ishin iniciativat e tij gjatë krizës ekonomike të vitit 1929, një periudhë që detyroi shumë biznesmen të falimentonin. Thuhet se në atë kohë Al Capone urdhëroi shpërndarjen e ushqimit dhe rrobave për nevojtarët. Megjithatë, kjo nuk u bëri që aktiviteti i tij kriminalistik të posonte rënje. Në tetor të vitit 1929, Capone arrestohet për herë të parë me akuzën armbajtje pa leje. Në vitin 1930, Al Capone ndodhej në krye të listës së FBI-s dhe u cilësua si armik publik numër 1 i Chicagos. Megjithatë, hetimet e shumta të kapjes së ndonjë veprimi të paligjshëm të Capones ishte e pamundur, pasi çdo lëvizje parash apo mallrash bohej në emër të ndonjë personi tjetër, pa haruar këtu edhe njohjet e tij të shumta në qeveri. Pas shumë hetimesh u gjet një dokument që mbante në shkrimin e Al Capones, çka shërbeu për ta akuzuar për mos pagim taksash. Në vazhdim u shtuan edhe 22 akuzat të tjera dhe Al Capone u përball me drejtësinë. Capone u përpoq të korruptonte jurinë popullore, duke arritur qëllimit. Dikush nga FBI e mori vesh dhe antarët e rinj të jurisë e dënuan me një gjop të majme plus 11 vjet heqje lirie. Disa ditë pas gjykimit, Capone u dërgua në Atlanta, Georgia, burgu më famkeq i Shteteve të Bashkuara. Nëpërmjet njohjeve dhe korrupsionit, Al Capone mundi që edhe pse në burg të drejtonte me sukses bandën e tij, ndërsa brenda hekurave kishte luksin dhe sigurinë e nevojshme. Kur u mor vesh se jetesa e Al Capones nuk ishte edhe aq e keqe, ai u dërgua në Alcatraz, ku kushtet ishin më të rrepta dhe nuk e lejuan të mbante kontakte me jashtë. Pikërisht në Alcatraz i diagnostikuar shenjat e para të sifilisit dhe për këtë arsye u transferua në një spital për të burgosur. Në 25 shkurt të vitit 1947 pësoi një infarkt, çka i shkaktoi vdekjen.
Më 17 janar të vitit 1964, lindi Michelle Obama, bashkëshortja e ish presidentit Amerikan Barack Obama, ish zonja e parë e shtëpisë së bardhë. Michelle Obama është avokate amerikane edhe bashkëshortja presidentit të 44 të shteteve të bashkuara të Amerikës, si dhe zonja e parë e shtetet Amerikan që i përket komunitetit afro-amerikan. Michelle mbaroi studimet në Universitetin Princeton dhe më pas në Harvard. Fillimet e saj në karrierë i pati si këshilluese ligjore ku do u njoh me bashkëshortin e ardhshëm. Më pas punoi si ndihmës dekane në Universitetin e Chicagos. Ajo shoqëroi bashkëshortin e saj gjatë gjithë fushatës së tij të parë presidenciale në vitin 2008. Gjatë fushatës së tij, Michelle Obama filloi të shihej si një nga figurat më me ndikim në Partinë Demokratike, kryesisht fal fjalimeve të mbajtura gjatë konventave kombëtare. I fundit, ai në Philadelphia në vitin 2016, ku shprehu hapur dhe mbështetjen për Hillary Clinton për postin e presidentes. Si zonjë para ajo ndërmori fushatat e shumta për mbrojtjen e të drejtave të fëmijëve, për shëndetin e tyre, zhdukjen e varfërisë, për të drejtat e komunitetit afroamerikan dhe njohjen e kulturës së tyre, si dhe u fokusua kryesisht te të drejtat e grave kryesisht në vendet e botës së tretë. Ajo u kthye në një ikon, model dhe shembull për të gjitha gratë amerikane. Sot Michelle Obama feston 53 vjetorin e saj të lindjes. Më 17 janar të vitit 1468, në Lezhë ndëroi jetë Gjergj Kastrioti Skënderbeu, në moshën 63 vjeçare. Ishte luftëtar, diplomat, burr shteti, heroi kombëtar i shqiptarëve. Për Skënderbeun, vitet deri kur ai ndëroi jetë ishin rënduar me tensione nga veprimtaria e negociata jashtë dhe betejë pa pushim brenda vendit. Në vitin 1463, pas premtimeve nga papati, Venediku dhe shtetet e tjera në Itali dhe Evropën qendrore për organizimin e një kryqëzate kundër Perëndërisë Osmane, veçanërisht pasi fushata ishte shpallur zyrtarisht nga vet Papa Pius II, Skënderbeu shkeli traktatin e paqes me Sultan Mehmetin. Papa papritur ndroi jetë dhe kryqëzata e premtuar nuk ndodhi, ndërsa trojet shqiptare ju nënshtruan një shkatërimi sistematik. Por ishte vdekja e Skënderbeut që shqiptarët të braktisnin të gjitha shpresat. Legjenda thotë se kur Sultan Mehmet II dëgjoi se Skënderbeu vdiq, bërtiti: "Më në fund, Evropa dhe Azia janë të miat. Mirë krishtërimi që humbi shpatën dhe mburojën." Historiani Edward Gibson e ka krahasuar Skënderbeun me Aleksandrin e Madh dhe Piro, bashkëadhetari të cilëve Kastrioti ishte. Pas vdekjes së heroit, shumë prisa dhe princa të arbërisë u shpërngulën në Itali. Një numër i madh banorësh, 10 mijëra, emigruan gjithashtu, duke formuar koloni të mëdha arbëreshë në Italinë e Jugut dhe Sicili. Fortesat kryesore, si Kruja dhe Shkodra, vazhduan rezistencën edhe për disa vite dhe pastaj ran. Historianët thonë se të paktën janë udhëheqës të luftrave për çlirim, si Skënderbeu, të cilët kanë gëzuar njohje kaq të gjerë të veprave të tyre në rjedhën e 5 shekujve. Më 17 janar të vitit 1895, ka ndëruar jetë Hakis Tërmili, në punës, shkrimtar, publicist dhe deputet shqiptar. Hakis Tërmili ishte shkrimtar gazetar, kryetar i shërbimit sekret shqiptar me dekret të Ahmet Zogut, partizan në luftën e dytë botërore dhe përfaqësues i Dibrës në Kuvendin Popullor. Në shtyp dhe votime, mbajti qëndrime lidhur me të drejtat e shqiptarëve andej kufirit, republikanizmin dhe të drejtave të femrave,
vepra e ti më njohur është si kur të isha djalë në vitin 1936. Me gjithë veprimtarinë e tij si shefi parë i shërbimit inteligent shqiptar, në kujtesën e njerëzve, Haki Stërmilli do të njihej më tepër si shkrimtar. Botoi shumë vepra, por romani Si kur të isha djalë është ndoshta i vetmi roman bestseller me ribotimet periodike në për vite. Romani është një apoteozë fuqishme artistike për të drejtat e njeriut në përgjithësi dhe të femrës në veçanti. Haki Stërmilli zgjoi kërshëri dhe luajti një rol të pazëvendësueshëm në masën e lexuesve në të gjitha trevat shqiptare. Në vitet 30, në vitet 50 dhe deri në 10 vjeçarin e parë të shekullit 21, romani ka njohur mbi 12 ribotime në Tiranë, Prishtinë e Shkup, duke shënuar një rekord të paarritshëm në historinë e letrave shqiptare. Në 17 janar të vitit 1982, ka ndëruar jetë Jusuf Bërvalla, poet shqiptare adhetar i shquar. Shembulli i tij mbetet i gjallë ndër intelektual të kohës moderne, si shkrimtar adhetar i shquar për liri deri në vdekje. Opinioni respekton dhe adhuron dëshmorin e kombit, simbolin e luftës për liri, shembullin e kurajos prej qytetari e intelektuali, ndërsa duket se harron shkrimtarin e rëndësishëm që ishte dhe mbetet. Roli i tij prej simbolit të qendresës e mbuloi faktin se ishte poet i dorës së parë. Zëri i tij poetik ishte zë më vete, mjaft original, personal dhe individual. Poezia e tij na flet drejt për së drejti, ngrohtë, zbutur, thellësisht njerëzor e me një sensibilitet të stërholluar. Jusuf Gërvalla ka një vend të patjetërsueshëm në poezinë e re shqipe. Është vrarë mizorisht më 17 janar të vitit 1982. Më 17 janar të vitit 1982 ka ndëruar jetë Kadri Zeka, veprimtar adhetar shqiptar. Në vitin 1973, Kadri Zeka u takon radhve të organizuara të grupit revolucionar. Fillimisht, Kadriu ka qenë antar i celulës, kurse pas arrestimeve të vitit 1974-75 të antarëve të grupit revolucionar, Kadriu kalon në komitetin drejtues, që ishte organi më i lartë i organizatës, në këtë cilësi ka qenë deri në fund të jetës së tij. Ndërkohë punonte si gazetar në Radio Prishtinë. Pas gjurmimeve sistematike të UDB-s, aty ka marrë si vitit 1978, hetohet veprimtaria e tij dhe kërkohet. Kadri Zeka ka gjetur tek vëllezrit Jusuf e Bardhosh Gërvalla, të cilët u vran pabesisht, shokut e idealit, të luftës e të përpjekjeve. Ata rreth një vit do të veprojnë së bashku, përkundër intrigave të UDB-s serbe. Ata nuk do të përqahen, por do të punojnë për fuqizimin e lëvizjes për pavarësi dhe për krijimin përmes veprimtarive të përditshme të një organizate të vetme në shkallë kombëtare, të strukturuar edhe të përgatitur për të përballur me kërkesat dhe sfidat e kohës. Prandaj, ata së sre nuk i ndau as vdekja. Kadri Zeka dhe vëllezrit Jusuf e Bardhosh Gërvalla janë vrarë timëzisht nga UDB-ja Jugoslave në 17 janar të vitit 1982 në Gjermani.